Jemi drejt përfundimit të punimeve në një ndër rrugët kryesore, rruga Drini, në lagjen Zues të Njësisë Administrative Rrethina po dhe Bashkisë Shkoder. Jemi shumë afër qytetit të Shkodrës. Në këtë zonë nuk është investuar prej ndoshta më shumë se 30-40 vitesh dhe ne po bëjmë të mundur që me fondet e planifikuara të shpenzuara gjatë vitit 2020, jemi drejt përfundimit tashmë të punimeve, të realizojmë rrugën e lagjes. Një zonë urbane, shumë e rëndësishme, e qytetit të Shkodrës, e zonës së Shkodrës, por autoktone, por që nuk ka pasur shërbime dhe investime. Në saj të veprave të kullimit, veprave të artit, mbrojtëse njëkohësisht, mureve mbrojtëse gjithashtu, shtresave, asfaltike, bëjmë të mundur që ne të sigurojmë një akses të domosdoshëm, të sigurt, për të gjithë banorët këtu, por sidomos edhe për ato që janë shërbimet e domosdoshme për aksesin kur bëhet fjalë për shërbimin zjarfikës, apo bëhet fjalë për shërbimin e shëndetësor përmes urgjencës. Kemi pasur shumë vështirësi sepse bëhet fjalë për një terren që kodrinor, jo të punuar, ku ka pasur vështirësi. Imagjinoni këtu ka një rrjedhje të konsiderueshme të Kodrës, pra nga të ujit nga Kodrat dhe kullimi është proces shumë i vështirë në këtë zonë. Bëjmë të mundur këtë investim në fsaj të financimit të gjithë kontributeve që Bashkia Shkodër, qytetarët e Shkodrës japin. Bëjmë të mundur që të investojmë në një zonë që nuk është investuar dhe përpiqemi që të ndryshojmë jetën e njerëzve përmes këtij investimi. Mirëqenia mbetet synimi jon dhe ndoshta është projekti më i madh strategjik që Bashkia Shkodër ka, që do thot ndryshimin infrastrukturës kudo në shërbime për të përmirësuar jetën e njerëzve, për të qëndruar në Shqipëri, për të qëndruar në Shkodër, për të shërbyer në Shkodër dhe për të rritur e jetuar në qytetin tonë.